Le ta them, do shta ato që është doshur ta them të fundit, po them të porën. Do shta nuk jam e zoja me i shpërfaq punët e mija, po them që kjo është një pazotësie imja. Do shta shkaku i angazhimeve shumë të mëdha, përveç që jam deputete dhe angazhuar në dy komisione parlamentare, Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale dhe Komisionin për të Drejtat e Njerëzit, takimet, angazhimet janë të shumta. Jam po ashtu nën e tre fëmijëve, të cilët i kërkojnë obligimet e tyre kur unë kthehem gjithmonë në shtëpi. Apo ndoshta dhe jam ndihem e përmbushur. Jam shumë e përmbushur. Rrethi që më njohin, që më dinë, e dinë sa punoj. Megjithatë, nuk parri me ndjek këtë trendin. Për mua është ndryshim shumë shumë i madh me ndjek këtë trendin e rrjeteve sociale. Gjatë gjithë jetës kam marrë një këshill nga babai im për se cilën punë që e kam bërë, se nuk e kam bërë, e kam bërë mirë ose nuk e kam bërë mirë, kujdes për vetje ki. Edhe kjo më ka bërë me reflektu në këto vitet e fundit. Edhe bëj një punë me qëllim me njetë mirë për Zotin, për vetën time, me përmbush vetën time. Unë me u përmbush brenda kapaciteteve të mija, pastaj me reflektu tek fëmijët e mi. Ndoshta kjo ka bërë që gjatë gjithë jetës unë të mendoj për vetën, të ushqej modestin, ndoshta më shumë se që duhet. Sepse jam e vetëdijshme që jemi në një kohë ku duhet ta tejkalosh modestin, po që për mu personalisht nuk po është shumë shumë e lehtë. Kjo më ka bërë të marrë shumë vendime me peshë në jetën time, si që ka qenë edhe çështja e mbulesës. E kam ditë se kam për vete, e kam ditë se kam obligim nga Zoti. Mbi gjitha, unë kam pas një lloj praktike, nëse mund ta quajmë me mbulesën, sepse si që tash më herët, unë kam qenë edhe antare e ansamblit Mitsokoli në Gjilan, kam bërë veshin komtare, kam bërë shami. Nëse shamia obligohet, jo nëse shamia obligohet në kur vajzë aty në pubertet në moshën madhore, unë kam bërë shami edhe para moshës madhore, sepse kam qenë angazhuar, kam bërë shami. Nuk kam ka pengua satër, ashtë më tepër sot. Jam e vetëdijshme për shka e kam vua dhe qëllimin edhe dëshiren edhe bindjen time. Kështu që gjithmonë kam marrë këshillat e atyre që kam pasur përvojë. Atyre që më kanë mësu sinqeresht. Jam e vetëdijshme që sot nuk rrjedhin gjëra që shkanë rrjedhë më përpara. Jo të gjithë të këshillojnë sikur bien e vetë, sikur vajzën e vetë. Tash ka më shumë ngarkesa, edhe në edukim, edhe në gara, edhe në klasifikim, në gjithë shka tjetër. Andaj une po vazhdojnë, do shta me mbet ajo që jam brumus shumë vite më përpara. Edhe kur kam punu, si që përmendet, në qendrën e MTC Room Management Training and Educational Center, që ka qenë fondacioni këngëtarit me famë botërore, dikur ketë Steven Stan Yusuf Islam, edhe aty kam pasur punën time, modelin tim të udhëheqës dhe mendoj që kam kalu mirë.